inspektor duart rakitet, fuqishme dhe të zjarta. Së pari dua t'ju përshëndes të gjithë mediave televizive si ato të shkruara. Faleminderit gjithë mediave të pavarura të Kosovës. Faleminderit edhe mediave të huaja ndërkombëtare, po e vuri këto dhe BBC-n, edhe NTV-n dhe shumë kanale tjera. Faleminderit që keni ardhur me na nderu. Sot në këtë ditë të madhe historike për popullin të Kosovës, jemi para jush për një arsye të madhe. Sot partia e re PTUK, që do të thotë partia të Kosovës, do të jetë sikur më parë e fuqishme, do të ketë zërin e vet, identitetin e vet dhe territorin e vet. Dua t'ju falenderoj nga zemra mediave, ju e keni guximin e madh, ju gjithmonë i keni jetë proceset të Kosovës përpara, tu e pas parasysh si para luftës, ashtu edhe mas luftës, ju na keni përcjell vazhdimisht dhe keni qenë zëri më i fuqishëm dhe më i sinqert në popullin të Kosovës. Faleminderit tash, ju kisha thonë ju kisha lutë në vërtet, për mirë kuptim, tash do të bëjmë kuvendin më të ri të partisë PTUK, sa po ta përfundojmë kuvendin e partisë PTUK, atëherë ju ftoj, jemi shumë transparent për një konferencë ekstra për ju. Faleminderit shumë. Lironi tash sallën shumë shpejt, ju njoftojmë për një konferencë dytësore. Kretora, po ulesh? Rahatonu, hajde, urna, rahatonu. Ngani pa thëmë, ledh një metë, se nuk jena këto në salë të kung fus. Edhe ma, ti afrem ti, e ke basi si që nga beliqit cigare, nale pak. Nale se nuk kanë regull të, se s'jem kafe të abdylit. Edhe për ty vlen. Adin, edhe njerë për e ceki, unë e vetë jem dëshmitar që jem dalë, para 10 viteve ju më dalë i pari me lula në Facebook, kur nuk ka pas Facebook, kur kush heq. Ju më dalë me një qëllim për mjë kalzu që edhe, jo veç e ka më bërën me lule, po që Kosova është e gjakut, Kosova është e shpirtit. Kam bëj gari me mu kupa me lule. Po sot kupa del me lule djelit, se Kosova i ka ngjyrat e veta, e ka dashurin e vet, e ka flamurin e vet. Edhe kjo do të shëndrit me shekuj. Na jem për bashkim kombëtar. O më shelegojnë ti se mos më bate lapa, se për bashkim kombëtar jam edhe unë edhe jam konë. Edhe bashkimi kombëtar nuk është në hava, po është në shpirt. Na du të më integru shpirtnisht, po pa pas edukat edhe kultur, edhe moral, ato ti su një lëviz pe i venit. A qështu? Qashtu është këto. Edhe flamurin kush e zedu, s'du tjetër. Bare oj stok, mos më falti mu ti për pralla këto. Ku që zë është shpirti, mas pari të më konë shpitane njeri, tani në sokak, tani në shëshni, tani në institucion ku pënën. Edhe me i pas qëllimet e mira edhe të pashtat të Kosovës. Më konë babi mirë, djali mirë, qike mirë. Edhe do të më konë i vëmenshëm e jo me pas partin si qëllim për me u fut, ka dale hund, tani trupin e me t'janis me t'jakojt nanën korupcionit, e hajnis, e më mush dejmë fët, e milion thmit e këti veni undë. Jo me vjedh shtetin. Po na kena mi fituar, zirë, kena mi fituar. U më shelegojnë po thëmë njerë, po thëmë jo me vjedh shtetin, po shtetin do të me dasht, me ep shpirtin se qëto rritën edhe thmitë tu, e thmitë tëme. Ku kesh të veç, o ti, që të ma be kryt njerë të hundresh, që. Ka dole ti këtu? Edhe në kom thonë dërheqe me partisë mod PTUK, me kontribu. Kush dreshin ty ta lejoj me arë këtu edhe më kallzu ti mu për bashkim kombëtar e për qysh me i fitu zgjedhjet. Kush dreshin të thiri? Mun ka thirë adhejo për me kontribu për këtë parti edhe me fitu zgjedhjet. More ti e ke ba fet atje, e ke dhim parti toni arë këtu, me la, mës flas, mës tis të apigojës. Me te unë nuk ka me dy, hem. O Jakob,
A di ti çfarë militanti i partisë jam unë, a di sa zgjedhjet unë ti mushi kutia, ku ti zgjedhjet. Ka mushte bre? Unë ti mushi kutia të zgjedhjem. A di sa vota ti siguroj unë, a di? Ka jete? Militanti i zgjedhjem jam unë. Ti e mili hajdok, qu sytë mos i shëzatër muaj se në sytë ashti. Ti adres që sytë e gem që mi ke bërë. Qu, le, ku pe që ka qubën, le aty se kam kujtim prej gjungës më ka pru begjet pasori, le aty. Hajde ham, dres që tigrin të hangë. Mos shok këtu as 300 metra rrëth zyrës. Bon mirë apo në kryetar. Qashtu është, që ka shumë Çfarë pisi këtu vinë me këta qëre këta në kalkulator të vlesh vjen e ka shu dikush këtu më ardhë, me i morë votat, ka da dole me morë për shtetën dhe njësër me të angull. Me nua që s'pedim, po bon mirë pëtër, qashtu është. E ka mirë. Qëshjo? A me më shërdo o valla, ide qëshjo. Qka e ka mirë, që adre që po folë palidhje? Mirë ki kryetar. Qepi, qupet një lasht më të shë, qut i lasht. Qut i lasht më të zbarë sujtë dhe... Ta hadres qik gëllën të hanë, se qasi ti e ma gjënglar se aji. Na qove për kësa amullie, besëm, a nëzire edhe që tash përshoqim me trup, e me shpirt, e me menje, e me ideali për kësaj partije. Për këtë ideal, fsha kurban. Njerëse që një losin gjokën edhe dhe bukën e tivenin. Hojna. La pjerat e dreqit, unë edhe njerë po thëmë, njerës pa moralshëm, të pa edukat, të pa cip, nuk kam parti të une. Po edhe një sen tjetë po thëmë, veç më si zbarë një sytë, nga një fort mirë. Aj që ka pretendime që me arë për mes partis të me pëtuk, partit të Kosovës, me ngus femna, edhe marrë në gjendjet të shfrenimit seksual, ato le të harro ka me kite kupi. Shprenim jo, po në i dashuri që ke vogël aty këtu një mbeqar, se një kup duesh me më kuptu se unë du me t'i thonë senet për para. Unë e isha senet, unë e të pash që ja bane 2-3 me sy dhe resa kërstu folë, në kofsh beqar shka në Bulgari këtu në zyre të në s'ka. Pse në Bulgari me hargju energji, me slave t'y pas, me motrat tona, me rrit natalitetin. A ti patrioti madha, a ti dashnori Venedikut. Jo nuk jam dashnori Venedikut ku, po dashnori Kameronit. Qyre Korvan, deli ashtë sytë, më Po, si shumë. po, dalja s'mishe sytë ku. Më shumë. Qu edhe të stë, qu të hundre që gjanë të hongë. Ha, të hundre që garillën të hongë. Ma gjas këm po, haj zëtë bëne harë qas për mon kjo. Zëtë jo vraf, stëka brina nuk ka. Hin talun adetarin, ky bashkadetarin, ky talun hajnin, aj talun shfalerin. Allah hiqau qopën e hiqau krytë, mala, pera, nuk zoti, hajre boft. Qashtu o kryetar? Shumë mirë ju ke thënë. Po qysh mos mi o thonë, mare, ta plasin cullën e barkit, ta plasin kam pretendim me... Kush jete, a bë me ditë? As po mnje, Jo, pse ku, qa do të me njofën e ty, kush jete, pa im doka është pak dykon, për qa pëtina, ka teze jam dykon, më si e? jo, s'jo ka familja. Si e je sigur që si ka familjem? Po. E kush jete? Ku po nana, qa po nana? Kum punu zyrtare e lartë. Ku ke pun? Fotokopje. Fotokopje, ku ke punu në librari? Jo, në parlament. Në parlament ke punu zyrtare e lartë fotokopje? Po. A me ngjyra pa ngjyra? Me ngjyra edhe pa ngjyra. Kollar. Po, krejt. Qu më të shak të qu kapi me letra me lula, qu më të shak, se sytë për mdomin. Qu se të tjeqa se ne. Zyrtare fotokopje lartë në qeverin parlament, zëti qafën jo theft. Nuk bëhet shtet me matrapaza me njërë të ligë. Ku. Ka hungër drejtë që me sapit. Me telefon njerit të pas punë, zëti i vëraftë. Të dashur media, ashtu si që premtova, ju thras për një konferencë të jashtëzakonshme dhe ju kisha lut për pak vëmendje. 2 pika. Ha, hi. Mo Jakupi s'ka parti. Ka vendos vetë me hy i pavarur në histori. Ju faleminderit.
Nuk ka nevoj as një gjys pyetje sa troha. As një sqarim nuk duhe, moni me po zgjedhjet e ardhshme kandidoj si kandidat i pavarur të Kosovës, edhe mundësisht as një pyetje moni më shkruaj veç përmes Facebookit. Faleminderit. Fali,